Mbrëmjen e djeshme është zhvilluar në flak ndeshja finale e vlefshme për Kupën e Republikës në basketbol për meshkuj. Ishte një finale e madhe. Opinioni i sportistëve dhe sportdarësve ishte për një lojë shumë të mirë, sa në qarqet gazetareske ekipi i Teutës u cilësua si Super Teuta. Ky është triumf i parë që vjen pas një situate të jashtëzakonshme të pandemisë dhe procesit zgjedhor, që bllokuan ambientet sportive për rreth 3 muaj. Ekipi i Teutës kërkoi më herët zyrtarisht që ndeshja të luaj në një fush asnjëanse, por padrejtësia e federatës, që është lojtar, trajner dhe arbitër e komisar, nuk e mundësuan këtë, duke bërë që kohët e fundit basketbolli në vendin ton të dëmtohet seriozisht. Ndeshja midis Teuta Basket dhe Goga Basket u zhvillua në Flak dhe jo në pallatin e sportit kombëtar Feti Borova. Me gjithë kushtet e vështira, djemtë e detit triumfuan duke fituar Kupën e Republikës.